Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pajgjurmë. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku ditën e sotme studio e emisionit Pajgjurmë do sjelli një histori të dhimbshme, historinë e një nëne, një 53 vjeçare, ajo quhet Vera Huçi, e cila fatkesisht ka humbur bashortin e saj nga ky jetë në mënyrën më tragjike në vitin 2018, por edhe pse plaga mbeti në zemrën e saj, le të themi me kalimin e viteve, ajo vendosi një tjetër person të fuste në shtëpinë e saj pas tre viteve bashkëtesë me personin që ishte dhe burri i shoqes së saj. Ky person solli shumë probleme në familjen e saj. Do të jetë kjo 53 vjeçare e cila ditën e sotme do rrethej jetën, historinë dhe do denoncoj live gjithë me shpresën se zëri i saj do dëgjohet. Ndërkohë që 53 vjeçaria, nëna e dy fëmijëve, ndodhet me mua në studio. Ajo është një grua muslimane e veshur me rrobën dhe traditën e kësaj fe dhe menjëherë dua ta përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Sinqerisht më erdhi shumë keq teksa stafi më komunikoi historinë e jetës tuaj, një histori e trisht ajo që ditën e sotme do rrëfehet në studion e emisionit Pajgjurmë. Po, teta, unë me shohën Vera Huçi, si që thejeti, edhe qarë thejeti, jenë të të vërteta. Ti e mashtruar nga burri shoqes tënde? Unë e futa në shtëpi, sepse ma pruri komshia i pruri me qera aty, edhe i tha, ndimoje pak verën, se Vera nuk di, as ti malë si temperaturën të fëmijëve, se nuk di. As një gjë, ndimoje pak, tha, pa pat mundësi. Edhe ky tha, po. Edhe kur e prurë e dy, thash, kishe nga burri shoqes time, thash, unë kam nejtë filan dhe ndash me grune e di, kisha nejtë mista mame, se mjetë të ushim për fëmijë dhe mjetë të... E dhe shumë Vera, do t'jap kohën e dur ditën e sotme dhe un patyshim do të bëj pyetje sepse ti do bësh një denoncim të rënd të një personi që ka qenë burri i shoqes tuaj, i cili jo vetëm ju ka shfrytzuar ju së bashku me dy fëmijët e mitur dhe ti do e denoncosh nga kjo studio, por më lejo fillimisht ta nis programin me historinë e një të moshuare e zhdukur, e humbur. Ju besoj na keni ndjekur. Studio e emisionit Pajgjurmë merret kryesisht me njerëz të humbur. Unë në gjej për ditë, shofte një komshie, se mu nuk ma merë këtë reportet e ndjek për ditë qaj kur shof njërë të humë. Dhe e besoj që e ndjek emisionin. Da i kërkuj lejen tuaj që ta njësë programin me historinë e dallandyshe e Qimaj, 1.64 vjeçare që ne trajtuam vetëm për para 24 orve në këtë studio të dashur miq, dallandyshe e Qimaj, 64 vjeçaria e cila u largua nga banesa e saj në 2 nëntor, vetëm për para disa ditve dhe drejtimi është i paditur. Tretjente saj kanë dalë, po bëjnë kërkime, por fatkesisht dhe në këto momente që flasim, ende nuk është zbuluar një adresë sakt, një vendodhje, një gjurmë e dallandyshe Heqimaj. Ndaj jam e detyruar që ditën e sotme ta sjell sërish në fokus këtë histori, gjithnjë me shpresën që ata që janë duke na ndjekur në këtë transmetim live mund të na ndihmojnë me informacione për këtë 64 vjeçare që dua ta theksoj. Prej 10 vitesh kurohej nga depresioni dhe momenti që ka dalë nga shtëpia, ndoshta shëndeti i saj mendor nuk ka qenë fort i mirë. Ka dalë ashtu në mënyrë të pavetdijshme dhe nuk di të kthehet në shtëpi. Kam nevojë për ndihmën tuaj dhe që në fillim të programit ju bëj thirrje të gjithëve. Kushdo që mund ta ketë parë këtë zonjë, është i lutur të lidhet me redaksinë e emisionit Pajgjurmë. Vazhdimisht jap kontaktet tona, kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pajgjurmë Report TV. Si është larguar 64 vjeç qarja, qëfar dyshojnë djemë të saj, qëfar kanë zbuluar tre djemë të saj në teren, ndjekim një kronik që kemi përgatitur dhe rikthehemi. Një e moshuar rezulton e humbur për familjarët që prej datës 2 nëntor të këtij viti. Bëhet fjalë për 64 vjeçaren dallëndyshe Heqimaj, banuese në fshatin Visok në rrethin e Mallakastrës. Sipas familjarëve, atë ditë nëna e tre djemve ka konsumuar kafen me njërin prej nuseve në oborrin e shtëpisë. Gjendja e saj ka qenë e mirë atë mëngjes, dhe pse zonja dallëndyshe Heqimaj kurohej prej shumë vitesh nga depresioni. Në orën 12 të drekës, mama ime ka qenë me bashkëshortet time dhe gocën time të vogël. Ka qenë në shtëpinë tuaj? Po, te balkoni ku rrim gjithmonë. Edhe ishin duke konsumuar pahajnë për të kalla, ku di unë një gjithë tjetë, duke ngra në diqka. Edhe bashkëshortja ime nuk dëshoj gjë që dhe veprime që dhe bënde kjo. Se rinde e thjeshtë i gjithmonë. Nuk se a fut bronda punë 15 minuta është se qa punë e kishtë, edhe kur del jashtë, mamaja ishte e larguar. Nga i moment, 64 vjeçaria është dukur pa lënë një adresë. Djemt, nuse dhe bashkëshorti janë vendosur në lëvizje, por fatkeqësisht nuk kanë gjetur asnjë gjurmë të saj në fshat. Dhe pse ora ka qenë 12 e drekës,
asnjë banor se kishte hasur në rrugicat e lagjës ku ajo banonte. Askush nuk e pa nga fshati atë ditë? Askush. Në dëshimi im është midis fjerit në qytetin e Patosit edhe në qytetin e Mallakasës. E ka menduar, e ka paramenduar këtë ajo, që të largohet. Dhe pse vuante nga depresioni ajo është mundi të largohet në mënyrë të vetëdijshme? Kështu mendoj unë, duhet ta ketë bërë për paramendim. Se bëra brenda 10 minutash, po mos ta paramendosh nuk bëhet asgjë. Nuk largohesh më njëherë. Fillimisht u dyshua se 64 vjeçaria mund të kishte përshkuar rrugën në këmbë dhe kishte mbërritur në autostradën Fierballsh. Anë zadis kryesore nacionale rruga Fierballsh. Ka ikur në krant tjetër. Ne mor lajmërom komisariatin e Mallakasës, policia erdhi me dron me qen dhe për shkak të qenit që mori vazhdoi rrugën që vazhdoi qeni, në doli në krant tjetër. Kjo rrugë që ka ecur qeni deri në zadis deri në asfalt kryesor është distanca diku 1 kilometër e gjysmë. 1 kilometër e gjysmë. Edhe unë se besoj që ta ketë bërë që mamaja ime këtë rrugë, se kjo nuk e cëndot. Informacionet e fundit kanë arritur të lokalizojnë dallëndyshën në kamp të Fierit, ku një afërm i familjes Heqimaj i kishte parë një ditë pas zhdukjes pranë shtëpisë së tij. Gjatë transmetimit dëshmitari u lidh live duke ia transmetuar këtë informacion familjarëve, të cilët menjëherë u nisën në terren për të bërë kërkime në atë zonë. Nëse ime ka parë dhe dijen e rreth orës 11, në kallën, ka qenë para shpistime këtu dhe... Njifeni! Po, është ka është, nuk se ime, nuk se tja këshin të parë. Pra, ju njifeni me njëri tjetrin dhe është e sigur që ti e ke parë zonjën dallëndyshe. Ku, se qëfar vendi dhe? Për Vajkan ka kërë, dhe një e ka parë në sina që nga shpije, pas të se nga ka marë, se ka parë me. Ka kam atu dhe nane të neve, po nuk e dita një lena ta që të shikosh nga ka igur apës Të paktën të vim aty që të shkojmë te Lakmej. Mirë, Lodjani me Nertinin mund të nisen në këtë moment për në zonën e Kallmës për të bërë këto verifikime. Ditën që ka dalë nga shtëpia, dallëndyshe Heqimaj ka qenë me rrobat e shtëpisë, një paltë uta ngjyrë gri dhe një bluzë bëqelli, si dhe me shapka me të njëjtën ngjyrë. E moshuara është gjatë 1,65 m, me flokë të shkurtër ngjyrë gri. Është e heshtur, jo agresive dhe nëse dikush e pyet, flet vetëm për tre djemt e saj, sidomos për më të voglin Nertil Heqimaj. Mirë të dashur miq, ditën e djeshme ne mbyllëm emisionin me informacionin për 64 vjeçaren se ajo ishte parë në fshatin Kallëm të Fierit. Banorët të cilët na telefonuan në transmetim live e kishin parë, bazoheshin jo vetëm nga fotoja që pan ekranin e Report TV, por se e kanë njohur 64 vjeçaren. Dhe mbrëmjen e djeshme djemt kanë udhëtuar drejt fshatit Kallëm për të bërë verifikime dhe për të gjetur gjurmët e nënës së tyre. Dhe u ndua në këtë moment të lidhem, kam në një lidhje telefonike djalin e dallëndyshës Nertil Heqimaj dhe me njëre përshëndes. Nertil, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje atë ta. Unë dua të të pyes, ditën e djeshme ju keni shkuar në Kallëm, jeni lidhur me banorët e ti këshati. O të ta, po ishim brënë na, kemi që dhe sot tërë ditën, se tashti për momente unë po flasë jam në teren. Qartë. Nuk janë shumë dyshimet që të themi që janë të sigurta, nuk flasim të gjesh ajo. I takuën vetë personat atje dhe në thanë gjithë, dyshon që esha jo, po nuk i dhjet ashti, se esha jo apo jo. Unë besoj që ju keni folur me banorë dhe keni pyetur, a kanë bërë një përshkrim ata të kësaj zonjë të moshuar? Po, takova dhe zonjë dhe i zotri, më bëri përshkrime, edhe zonja tha eshë me ato shapka, me ato tuta që kemi dhënë e të dhënat, se që ne aso që eshe sigur që esha jo, ashti unë nuk e di të sigur të gjithë. Esha dhe hecin, pra të hecin gjithë por la gjithash. Edhe ajo hecja sej të këshu thoshtë, atë hecje ka. I dashur Nertil, ditën e djeshme ka telefonuar një zotrin nga fshati Kallëm që njifte familjen tuaj, nusën e vllajt. Dhe ai ka thënë në transmetim live që nëna e zotit Nertil dhe vllajt tjetër që ishte në studion ton, ka qenë në oborin e shtëpisë së ti. Po, ata unë vajta dhe mbrëm edhe sot i kam takuar, ka qenë muna obor aty anës rrugës të borë, ishte... dhe më tha gjallo eshë dhe ishte sigur gjithë me ato thosh, me ato roba, me ato prate thosh. Dhe nuk e ditë ashtë eshë apo nuk eshë. Aso të eshë, ashtë nuk e ditë sigur. I qartë, paka shumë banorët e zonës ati fshati, qëfar ore e kanë parë për herë të fundi në Kallëm? Po, e kanë parë në orën 10 mëngjesit. Për këtë ditë? Për jo dje par dje. Që i bje dite e hanë? Është dite qasë dhe martë, dite hënë, dite djelën. Të djelën? Po, se dje ishte dite hënë. Pra, të djelën është parë në fundjavë në fshatin Kallëm.
Po, e shpar në fund javë atje. Nuk e dita si të sigur, dhe ata njëra dyshon gjithë, eshe ajo, njëra dyshon gjithë, eshe ajo. Një burë gjithë pjota gjithë ka një gjithë shpinë, dhe ishte një person, dhe, po nuk e dita si sigur, ashtu ve, me qaj veshë një gruzojnë, dhe, nuk e dita sigur, nuk të gjenjë i dozë, njëra po, me ta gjithë shumë e sigur gjithë ajo. Nuk e dita, por, a kishte komunikuar në një banori fshatit me këtë zonë që gjithë? Jo, vetëm këta dy, vetëm këta kishtë thënë gjithë, dua buke dhe më ndimoni me lekë, po, këta vetëm këtë dy gjara kishtë. Pra, kjo zonjë kishte kërkuar ndim, kishte kërkuar buk, po, ushim. Po, ushim, buk edhe në e lek ishte. Por këta dhe banor të këti fshati, a e kishin ndimuar të paktën? Jo, nuk i kishin dhe në gjithë dhe u rrita në e fshati që kam qenë bram në orën 11 natës, kam qenë gjithë 11, kam vajtë me i fshat tjetër dyshoni që më kishin e i fshat pyetën prap në ata banor atje, nuk ka ardhë njëri këtë. Dhe pyetën prap sot i kemi pyetra do buzat që bëjnë atë linj, nuk kemi marrë njerëj me këtë person, nuk të heci me këto rroba me këto fare, më thanë. Nuk e di tashti. I dashur Ertil, sigurisht u ndjeva shumë keq kur dëgjova pyetjen, kur të bëra pyetjet dhe dëgjova përgjigjen tënde që kjo e moshuar, sido që të jetë, nëse nuk ka qenë nëna juaj, një tjetër nën e humbur në atë fshat, ka kërkuar ndihmë. Dhe as i banor i fshatit Kallëm, jo, më lejo ta bëj këtë thirrje, se sigurisht unë ndjeva keq, edhe unë kam prindër, dhe kujdo mund t'i ndodhi kjo gjë nesër, që prindrit tan mund të sëmuren, mund të kenë probleme dhe mund të dalin nga shtëpia dhe të na humbasin një ditë. Por si ka mundësi që një e moshuar të shkojë në një fshat, të trokasin në përdyer, të kërkojë ndihmë, të kërkojë bukë, të kërkojë ushqim, dhe askush mos t'i japi një ushqim, askush mos njoftoi policinë, që një e moshuar ka mbritur në një fshat dhe është e panjohur, është e humbur. Si ka mundësi që këta njerëz mos të ofrojnë ndihmë. Kështu që dua t'i bëj thirrje gjithë banorëve të fshatit Kallëm, por dhe fshatrave përreth, që ndoshta zonja që ne kërkojmë, zonja Dallandyshe, mund të ketë përfunduar, nëse e hasin oborrin e shtëpisë, le të njoftojnë policinë, sepse kjo zonjë ka probleme të shëndetit mendor, është e sëmurë, është e pavetdijshme dhe u bë 4 ditë që fëmijët e kërkojnë dhe nuk e gjejnë dot. Bëuni human dhe ndihmoni këta njerëz si kthejmë në shtëpi. Jam i irrituar dhe doja ta bëja këtë mesazh, se e pa mundur, nuk e besoja që njerëzit në Shqipëri mund të sillen dhe kështu, në fshatin Kallëm. Odeta, duhet të themi diçka. Po. Për gjithë shqiptarët, që shikojnë mirë nëna ime ose një nën tjetër, nuk po them vetëm për nënën time, për gjithë nënat, për gjithë prindrit që janë të smur, ju lutemi, jo vetëm për nënën time, po për të gjithë, i ndihmoni, lajmëroni policinë se këtë hadh që bën mua janë të gjithë shqiptarët, mos ta ke këtë hadh. Të gjithë ta ndihmojnë, jo për nënën time, po për gjithë nënat. Për gjithë prindërit, nëna dhe babai sot nuk çmohet as një gjë që nuk çmohen. Dhe unë jam i sigurt se nëse dikush do kishte telefonuar që të dielën për atë zonjë, ajo zonjë do ishte identifikuar më një herë. Kush e shikon Dallandyshën e Qimaj, të paktën të ta mbajnë aty ja dhe lajmëroj policinë ose ndonjë numri telefonit tim atë ose numrin tuaj që ka aty ta mbaj dhe ne jemi gati se unë tash për momentin flas, jam shumë me një vend larg, jam nuk jam në qytet, jam në fshatin tim në Visok. Po flas në qytet këtu ja dhe jam tërë ditën që po prerë nuk po ndërmend pa kërkuar për nënën time. Ndërkohë i dashur Ertil ka mbritur një informacion, ne jemi të dy së bashku në këtë transmetim live dhe ka mbritur një informacion, uroj dhe shpresoj do ta dëgjojmë të dy, do ta pyesim të dy, uroj dhe shpresoj që të mësojmë diçka ditën e sotme. Përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Të falenderoj zonjë që na telefonove dhe ishe duke na ndjekur. Ta një këtë emisionin të ndë ndoqa që dije, po, edhe unë jam patriotë e jote dhe flasë nga Durësi, dhe të shkolla dy gjelat, ku marë unë i që në tim në shkolla, në orë nëmbjet e gjysëm, po, e që e dytë që shikoj një zonjë të kërrusu, flokët të shpi një rasë, të shpi një rasë shumë asë të një lëra, kise vesho një jelek leshi, edhe triko me nëngjata dhe një partuta si gri, e shoqëruar me një burë të shkurt, të rfinjosh, e shere e di që shikoj, po asha jo, asë është ajo, nuk e di, dhe deshi be një foto, po nuk munda, edhe i këtë kështu rëkërrusur dhe avash, tani, se është ajo, se jo, nuk e di. Bëjtë fjalë për qytetin e Durësit, pra që ju keni parë një zonjë që dyshoni se mund tjetë Dallandyshe Heqimaj që kërkohet në studion e emisionit Pajgjurmë. Po. Flokët të finjura, asë shumë asë... Qëfar gjatësie kishin flokët? Ja, kështu fisika. Të shkurtra, flasim të shkurtra. Të shkurtra. Të lutem, ju jeni duke e parë foton në ekranin e Report TV. Mund të shikosh me kujdes foton. Ka një gjashmëri me zonjën?
Kjo është një ndër fotot e fundit të dallandyshës që familia na ka vënë në dispozicion. Tani, në qoftë kjo i ka pasur flokët e lyra, siç i kanë ekran, ajo kishte të finjë, a gjysma të finjë, a gjysma kështu si, domethënë, e ke parasysh? Që kishte dalë boja e flokut, gjysmë të thinjura, por e kam ndërkohë, e kam edhe Nertili. Nertil, po, këtu jam ne. Një detaj që ndoshta diem dhe në kundak vendosin re tek nëna e tyre. Nëna te kjo foto i ka flokët e lyra, por sigurisht kur del boja dalin dhe thinja dhe moshën që ajo ka pa dyshim që ka thinja. Flokët i ka të shkutra dhe në mes floku janë të thinjura, jo, po i ka të tipu i shtenjë. Gështenjë. Gjysëm të thinjura. Pra, gjysëm të thinjura dhe... Në mes floku është i thinju, është i thinju. Një e dobë, nuk është në foto, që është në foto, dhe është me dobë në aty në foto. Më e dobë se fotoja që ne kemi. Po, edhe hetë se kësu kërrusu e shoqëruar për krau nga një burri shkurë të thinjosh. E, në fakt, kjo i shoqëruar nga një person tjetër të letë dyshosh që nuk është dalë ndyshja. Nuk është ajo... E qartë, edhe unë e dyshova këtë gjë. Gjithësi dua ta falenderoj zonjën, e cila na telefonoj dhe... Me gjitha të faleminderit. Donte të na ndihmonte për dallandyshe heqimaj, dua t'i bëj thirrje gjithë teleshikuesve në këto momente. Odeta. Po Nertil. Unë dyshoj shumë. Do jetë një në Durrës, asande dyshoj vetëm Fier, Patos, Roskovec, Kuman, pjesë këtë janë. Nuk ka ikur ai distancë të largë. Distancë largët nuk ka ikur. E qartë, ju dyshoni se nëna juaj mund të endet ende mes qytetit të Fierit, të Patosit, në përfshatrat për rreth kësaj zone. Këto fshatra janë në, këto gjithot nuk ka ikur në atë, se kishte nëna ime shumë hecet fuqishme, nëna ime kishte një hecet gadalshme, shumë gadalshme. Nuk kesh ajse, u vetëm këtu dyshoj na Fieri, Patosi, Malakas. Mund të nxjini pasaportën, i lutem, të moshuarës regjia, ndërkohë që dua t'i bëj thirrje gjithë teleshikuesve. Mund të nxjini full pasaportën, i lutem. Dua t'i bëj gjithë teleshikuesve në këto momente thirrje për këtë të moshuar, të 64 vjeçare, me emrin dallandyshe Heqimaj, dashurmiq, e cila ka humbur zhollë kontakti me familjen në 2 nëntor, rreth drekës së datës 2 nëntor. Ajo ka dalë nga shtëpia e saj dhe ora ka qenë fiks 14, pasi ka konsumuar një kafe me nusën e djalit, kjo e fundit është futur në shtëpi për të vazhduar rutinën e ditës, ndërsa dallandyshja ka dalë nga obori shtëpis dhe drejtimi është i paditur. Familia me njëherë pas disa minutave që ajo u kthye në shtëpi, doli në fshat, bëri kërkime, fatkesisht asnjë banor i fshatit ku jeton në Visok nuk e kishte parë dallandyshen. Ka bërë denoncimin në polici, kjo e fundit ka bërë kërkime në teren, me dron, me të gjitha mjetet, por nuk ka gjetur asnjë gjurm të dallandyshe Heqimaj, e cila fatkesisht e theksoi vazhdon të jetë e humbur dhe mbi të gjitha kjo nëna e tre djemve prej 10 viteve kishte probleme me shëndetin e saj mendor, kurohej dhe mjekohej nga depresioni. Ajo ka dalë nga shtëpia ndërkohë që familjarët kanë marrë disa informacione që kanë britur edhe në redaksinë e emisionit pa gjurmë se është parë mes qytetit të Fierit, Ballçit dhe në përfshatra përreth. Ndaj u bëj thirrje gjithë banorëve që janë duke na ndjekur, këtyre banorëve që jetojnë në këto zona, nëse kanë hasur këto ditë një të moshuar, një 64 vjeçare, ndoshta 64 vjeç nuk është shumë e moshuar, por për shkak të sëmundjes, për shkak të problemeve të shëndetit të saj, edhe fizik, ecja e saj e ngadalt, të jep përshtypjen në pamje që është një moshuar, por është vetëm 64 vjeç dhe quhet dallandyshe Heqimaj. Kush e shikon, kush e ka parë, mos të hezitoj të lidhet direkt me studion e emisionit pa gjurmë. Unë vazhdimisht jap kontaktet tona dashurmish, keni dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV, por mund të njoftoni edhe policinë pasi familja tashmë e ka bërë denoncimin në polici dhe kjo e fundit po bën kërkime. Nertil, po. Po, të flasë diçka vetëm thjesht shqiptarve, kush moment që shikon, të paktën ta mbaj ose aty në shtëpi dhe lajmëroj se unë jam gati dhe në natën edhe në çdo moment unë jam gati vetë për në gjithë vetë ta marr. Vetëm kush e shikon vetëm ta mbaj vetëm aty, vetëm mos ta lej të ikë. Kush ka mundësi që shikon dhe e mban, të paktën unë jam gati vetëm anën e timi, vetëm ta mbaj se më talenti i gjithë i kinë ai vend. Ju lutem gjithë shqiptarëve. Dhe të besoj, prej ditës së shtunë ju jeni vetëm në teren së bashku me dy vëllezrit e tjerë. Unë edhe sot unë vetëm jam në teren po brez. Dhe unë të premtoj që çdo informacion që do vi, do verifikohet nga ana jon, do t'ju njoftojmë ju dhe ta uroj me zemër Nertil që ta gjeni sa më shpejt nënën tuaj.
Shumë faleminderit si gazetar, shumë faleminderit. Nuk di si çfarë të them për haxhin që kanë mua. Mbetemi në kontakt. Falenderoj dhe uroj që edhe ju të merrni informacionet e njoftonit, na jepni lajme të mira, sa më shumë orë kalojnë, sa më shumë ditë kalojnë, më vështirë bëhet situata në familjen tuaj. Të mira, të keq, nuk e dihet, unë do të lajmëroj. Për çdo gjë, do jemi në kontakt bashkë. Falenderoj Nertil. Mirë, edhe njëherë, regjia nuk e ka hequr asnjëherë foton e kësaj 64 vjeçare me emrin Dallandyshe Heqimaj Dashumiq, e cila figuron e humbur për familjen e saj përpara 4 ditëve. 4 ditë mbushën sot që nuk dihet se çfarë ka ndodhur me këtë nën, nëna e 3 fëmijëve. Sipas informacioneve, verifikimet që familja po bën dyshohet se ajo është parë ditën e diel në kallëm të Fierit. Pra, 2 nëntor ka dalë nga shtëpia e saj në fshatin Visok të Mallakastrës dhe një ditë më pas, në datën 3 nëntor, është parë në kallëm të qytetit të Fierit. Por informacione na kanë çuar dhe në Roskovec, edhe në Ballçë dhe në Patos, familjen e cila është në teren gjatë gjithë kohës, gjithë me shpresën për ta gjetur sa më shpejt nënën e tyre ta rikthejnë në shtëpi. Kështu që kushdo që mund ta shikojë, le ta mbaj aty pranë, të njoftoj policinë, të na njoftoj ne dhe mos ta lër të iki siç ndodhi ditën e diel në kallëm të Fierit, ku ajo e moshuar që ne dyshojmë se si ishte Dallandyshja, ka kërkuar ndihmë te banorët e fshatit të kallëmit dhe askush nuk i ka ofruar ndihmë, por e kanë lënë atë të moshuar me probleme shëndetit mendor të vazhdoj rrugën e saj, një rrugë që nuk dihet se ku ka përfunduar. Mirë, ne do të vazhdojmë këtë moment emisionin ton me një tjetër histori, historinë e 53 vjeçare së zonjës Vera Uçi që prezantova në fillim të programit, nëna e 2 fëmijëve, e cila ndodhet me mua në studio dhe ka për të denoncuar ditën e sotme një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në familjen e saj. Por kush është historia e Vera Uçit? Ndjekim material, një kronikë që ne kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Ishte data 21 shkurt 2018, kur jeta e Vera Huqit mori një kthes tragjike dhe mbeti e vetme me dy të vegjlit e saj. Atë paradite teksa po merrte djalin nga shkolla, Verën e telefonon një komshi, ku e njofton se shtëpia e saj ishte përpirë nga flakët. Ai lajm e la nënën e 2 fëmijëve në gjendje shoku. Djali aso kohe vetëm 6 vjeç, vrapon me shpejtësi drejt banesës dhe futet brenda duke kërkuar mes lodhve dhe britmave babain e tij invalid, i cili ndodhej brenda shtëpisë. Ishte një shkëndije elektrike, ajo që i mori jetën 70 vjeçarit Meftar Huqit dhe 2 fëmijët mbeten jetim. Që nga ajo ditë, gjendja e 6 vjeçarit që sot mban dhe emrin e babait, ka ngelur e rënduar. Pas humbjes së bashkëshortit, nëna e 2 fëmijëve nuk u la në rrugë. Shumë shoqata ta pamirësie ndihmuan duke i rëndërtuar shtëpinë. Ishte koha që do të hynte në shtëpinë e re dhe vendosi të strehonte edhe bashkëshortin e shoqes së saj, Kostandinin. Kostandini kishte humbur nga kjo jetë nusen dhe vendosi të jetoj me Verën dhe fëmijët e saj. Në fillim, duke se ishte një vendim i mirë. Ata jetonin së bashku duke ndihmuar njëri tjetrin në këtë periudhë të vështirë, pasi të dy kishin humbur bashkëshortët. Pas 3 viteve, kjo nën zbulon se burri që kishte futur në shtëpi me anë të fotove, po e shfrytëzonte duke fituar para. Para në kurrisë të saj dhe të fëmijëve. Ndaj sot kërkon që zëri i saj të dëgjohet dhe të denoncojë këtë ngjarje të pazakontë. Mirë, jemi rikthyer në studio dashurmiq dhe në këtë momente do dëgjojmë denoncimin që 53 vjeçaria Vera Uçi do bëj për personin që e futi në shtëpi dhe mësoi që ishte burri i shoqes së saj, një denoncim i rënd që do bëhet ditën e sotme nga kjo nën. Por e dashur Vera, unë dua ta nis intervistën me ty me datën 21 shkurt të vitit 2018, një datë që nuk harrohet në zemrën dhe në mendjen tënde. Shtëpia juaj u përfshin nga flakët dhe brenda ishte bashkëshorti juaj, burri juaj, i cili ishte invalid dhe askush nuk mundi dot ta shpëtonte dhe ai humbi jetën. Por çfarë ndodhi atë ditë? Si ran ato flak që e përpin shtëpinë tuaj? Atë ditë deta unë isha aty i bën për kujdesjen, se unë nuk mund e përdorsha, se i kam durt me paralizë. Edhe isha tek doktori. Isha për një vizitë doktori? Jo, isha për doktori, se doja të përfitoja kujdestarin e burrit.
E qartë. E kisha përfitu, por atë ditë do të shkoja të thoja si burri nuk më nebi, sepse ajo është i paralizu. E qartë. Në tha doktori, po erdhën 7 mëngjesit, të mbish përgjigjen, edhe unë shkova. Fëmijët ku ishin, në shkollë? Fëmijët ishte në djali, ishte parashkollor, kurse vajza ishte me babën e vetë, Marina. 3 vjeçe. Vajza 3 vjeçe brënda në shtëpi? Ishte Marina në shtëpi. Edhe kur kam marru punin që kam marru, po binde shi pa pushu. A ditës. Edhe me merë mësusja në telefon që këshin marru fëmijët mësimin, edhe këshin kalu djalin me një klasë tjetër. Unë do shkoja të shithja burrin, se kësha lonë pa kafe, e kësha lonë pa bukë. Më 7 mjesit, kur kësha për tja dhonë, unë bukën ati. Edhe me merë, mësus jam të levan, dhote, do të vish me mërë djalin, dhote. E thashë, unë halas kam shku ke burri, me e pa, se ku është. Edhe shkova, e gjitha gocën ujë. Ujë, ujë, ujë. Po goca kështë dalë jashtë? Jo, ishte lagë nga urinë, kështu. Por jo, po flas ditën që shtëpia mori flak. Po, atë ditës, po jam të ta tregu nga fillimi. Po. Edhe shke unë ndrej gocën, shoh burrin ishte mirë, po kishte grosën nes. A kishte ndesur ngrosën, ka qenë shkurt normalisht për të ngrohur. Po, dhe po. Kishte nes grosën, i nishte mblu me badani kështu, se rritë mbëth. E qartë, po. Edhe i tham unë, ta hek grosën se e poshtë kishte marrë një avull shumë të madh. Nxëtësi, e qartë. Po, e hjeka, 3 herë, ja hjeka, më qeftas, a e shifte, edhe më thoshte mu, po, vejnë në mëjse, më thava. Herën e funit, ja hjeka, a e ka vu vetë, a se shka mësu, nuk e di. Pra, ju dëshoni se nga jo ngrose, mund këtë pasu në një shkëndi elektrike që është përfshirë në flak shtëpia. Po, nga jo grofësja i karë, se komplet, ka marë flerë ngrofësja. Po ti në ato moment ike për të marrë djalin? Unë shkova me marrë djalin, i thash... Po gocën e le aty brënda? Jo, e ndrova, në i thash komshijes. Vajzën e le te komshia? I thash të lutëm, apo mama gocën që ketë marrë djalin. Jo, tha, unë kam djalin gjumë, tha, merë tha gocën, tha, që i këshpia, lije me tjazin. Thash të lutëm, thash mama, thash se s'kam kujtë mi alon. Thash se gocën më qamë rapa. Jo, tha, merë, tha, s'kam ku me majtë. Sa kam dalë jashtë adere, i thot djali, ishte djali gjumë. I thot djali vetë, merë me mamë, thot gocën, thot e majë këtu dhe sekonda, se e kur shkolla. Edhe a im thirë mu, o, të dha vera, leje gocën këtu, thot e ne hikë. Edhe unë e lojë. Dhe unë ise për të djali, për të marë djali. Edhe shkolla mora djalin. Djali për fatë keqë ishte mësu, hanë të buke i komshia, të më rrugë. Por, që të mos dalimi me detajet të cilat ndoshta janë të panevojshme, për të arritur të denoncimit e gjëja kryesore. Unë dua të ndalim të momenti kush të njoftoi ty që shtëpia ishte përfirë nga flakët dhe ti shkove aty dhe gjete burrin brenda të dit. Komshia. Komshia, më tha ku je? Thash un jam dikon, nuk i tregova për momentin. Mu ku je? Tha se do të gjek shtëpia, tha. Tu ka djeg burrin mrin. Thash po vi, thash se kam jam të marr djalin ke kopsi. As kush nuk ishte njoftuar. Ishte një ftu policia, ishte një ftu zjarfiksja, po për momentin nuk këshin mund mardhë, këshin ardhë dhe po masi ka pas morë fumë gjithë dojzo. Dhe kështu ti humbe bashortin nga kjo jetë? E huma bashortin, e huma jetën time, si së mudoj të ba, se edhe fmi nuk isha me qami rritë, sepse unë isha invalide, dhe djali ishte po i vogël, edhe vajza ishte i vogël. Por, që fa ndodhi me fatin tuaj? Ti ngele në qjellë të hapur me dy fëmijë të vegjël? E me mori një komshie, me mori me majti një muaj. Pra ka qenë fshinja ajo që të hapi derën fillimisht dhe të strehoj me dy fëmijët e vegjël? Për 10 ditë kanë ardhë xhamia e Selitës, ata kanë ardhur atë natë, po për 10 ditë... Të ka ndihmuar xhamia e Selitës. Me kontributit e xhamisë Selitës është bërë shtëpia ime dhe me të fundjavës ndryshe. Të kanë ndërtuar shtëpinë. Po. Dhe kjo është gjëja më e mirë që ka ndodhur dhe unë dua t'i falenderoj si xhamin e Selitës, por edhe fundjavën ndryshe që ka bërë këtë kontribut dhe menjëherë të kanë ndërtuar shtëpinë. Pasi u ndërtua shtëpia, ti hyre në shtëpinë e re me një dhimbje të madhe sepse partnerin nuk e kishe më. Por çfarë ndodhi? Si e njohe një burr tjetër dhe futej në shtëpi? Momentin që unë hyna në shtëpi të re, me thotë komëshia, thotë të shi, thotë unë do të largohëm për i kënej. Po? Thotë, por do të një njëri shumë tafër, thotë që ka për të një modhe, për shdoj që unë thotë që është rëbi mirë. I kisha komëshia një njëtë me shpinë time. Dhe i thamë unë mirë, thëmë, më shkam punë me të asaj që nga burë.
Kur e shof kështu unë, jam burri Kimetës, tha. Kimetën e unë e kisha shoqe. Po? Ajo kështë ndru 3 muaj për para kështë ndru jetë. Pra, shoqe kështë ndruar jetë, ishte larguar dhe shoqja nga kjo jetë. Po. Po, dhe burri saj kështë ngelur vetëm. Po. Dhe erdi aty tek ju. Po, ishte me djali burri. Me djalin e vetë? Po. Si quhet ky person? Kostandin. Po. Kurse djali quhet Andrea. Ata erdhën në shtëpinë tuaj të jetonin apo të komshia? Erdhën ke komshia me qëra. Me qëra, po? Unë me se filloj të më një mu për fëmijët. Thash, ka lëke unë, thash pa qëra. Bilës komshia i gjeli hadri, pse e mora unë? Pa qëra. Por, pse e bëre këtë veprim? Një grua me dy fëmijë të vegjël, hap derën për një burrë të vinë në shtëpinë e saj. Po nga shem kështë një mua e shoqja dhe unë menova se do të lahet ndima me ndim. Nuk menova se që do më nodhi mu. Ishte një raport i sinqert me ishte, steje dhe atit? Ishte shumë i sinqert dhe kishte edhe bashkërt e tjetër, thash nuk do të amori njërësit për shemë, se unë mos e ka marë për në i gjotë kishte, ta e kishte bashkërtën, kishte tjetër. Ishte martuar për herë të dytë? Kishte shoqe, po bashkëshort dhe thamë dërsa shkoj. Ishte një partnere. Po. Pas dikës së gruas ai kishte gjetur një partnere tjetër. Po. Por pse ai nuk jetonte me partneren e tij, po erdhi të jetonte me ty? Ata se di unë. Ata s'di me shpjegu, sepse shkoj e tje po vide e gjon. Ke unë vide hanë të plinde, në shkojmë dhe e djej, rrinde, plinde. E dashur Vera, unë nuk dua as të të gjukoj, as të para gjukoj. Ti e ke bërë nga mirësia, ka hapë derën. E kam bërë nga zemra ime, se si që bëni ajo për mu. Nuk e kam bërë për diçka, kur e ditë të zi, që do të thojnë Miledi. Unë e kam bërë si që bëni ajo për fëmijët e mi, për burrin tim, ashtu e bërë në dhonë për burrin e saj. Pavarësisht sa ju është largu nga jeta. E qartë, ti e ke bërë për mirësi, ke hapur derën dhe ke futu në shtëpi këtë zotri, këtë burë. Por gjithsesi, kur e mendon, e fort ke qënë, të hapësh derën dhe të pranosh një burë në raporte si shtregon ti që nuk e patur asnjë lloj raporti intim. Asnjë lloj gjëje, se kisha fëmijë dhe me tha djali. Se mam, është tjetër të nisësh bashkëtesë, martesë dhe është normale ta fusësh partnerin në shtëpi. Po një të panjohur, po e fus për ta ndihmuar në një shtëpi, besoj edhe jeta jote është vështirësuar. Nuk je komode të kesh një njerëz të huaj në kuzhinë, në dhomë. Ajo që një para menim që unë e bonat pa kuptu të manë se qajmë të bo, e bonat unë. A i jetoj 3 vite me ju? Po, jetoj 3 vite, po 3 vite të filloj, më se me i të ujë. Po, mund të më tregosh si ishte kjo bashkëtesa juaj, dy miqë në një shtëpi? Nuk ishte bashkëtesë. Jo, bashkëtesë mes dy miqëve, jo partnerve. Po, sepse, jo, po njërëzit që në anëgjenë sot, mund të amorin anasjeltësht. Jetesa juaj me atë burë, si ishte? Dhe të themi me burin e shoqës. Për momentin ajo sjell mirë. Për momentin u sjell mirë. Për disa vite, për dy vite u sjell mirë. Vitin e funit. Por ju bët një marveshje që ushimin do të andani bashkë. Do me thënë, qëfar marveshje bët? Unë bëna një marveshje me da, i thash unë për të hapë derën. Po. Mos pagujë shqera. Po. Fmit nuk do i rafirë, sepse fmit me zërjam tjerit. Nuk ka logik, tani, ti ndimon një person dhe i thuaj mos më rri fëmijë? Jo, nuk do prekësh në fëmijë, dhe thërë, fëmija më të nxehet me mu. Po këtë gjëti s'duhet a kishe menduar, jo t'ja bëje si pyetje. Po jo, po unë e mendova dhe mdoli, sa i marrafi fëmijë mu. Po, dhe kush ishte, si vazhdoj marveshja juaj? Dhe, ishim shumë mirë. Ishim shumë mirë. Ti i kishe lënë një dhomë atit, a i jeton të një dhomë që ti ja kishe lënë në dispozicion? I kisha dhënë Çelsin, sa herë dojtë të marrë me hymrem, në ditë dhe hyti, kisha lënë Çelsin e shpiti, Çelsin kisha unë, i Çelsin kishte aj, i Çelsin kisha unë me fëmijët, i Çelsin kishte aj, vetëm. E qartë, po ti, a i kishe në dispozicion një dhomë ku flinte, që ja kishe lënë ti në dispozicion? Po, një dhomë, një divan. Një divan, i kishe dhënë, le të themi, një krevat ku a i të flinte dhe mos pagote i shëran. Po, një krevat, se s'kisha të dhomë me daune. Thumë të dhomë, a kam qëse i kam dhomë para dhomë. Dhe unë i kësha dhomë një divan e ti, me flitë. Edhe ditën, dhe dhe nuk rri këtu. Shkoj rri me shoqen. A i vite vetëm natën flinte aty të kju? Po, vite, vetëm hante, darkën, flinte. Por, nuk pagonte ushimin që hante? Jo.
Po që kjo ishte që të paguj dhe se ai smerte, së pensionës i gjotë, dhe ka fillu me mërë pensionin. Po pëse sa vjetë që ishte i në atë ko? Po se di unë 55 vjetë, më duke sasht, nuk e kam pëzdu në për vjetë. 55 vjetë, por ai nuk punon të në atë ko? Ja. Por pëse së punon të ai? Atje se di se ja kam mërë dhanat unë, sepse së punon, pëse punon në thjesht i haba derën. Dhe ti bërë këtë bamirësi. Pa. Por ti nuk undjeve kesh që atë lekun e fëmijëve të tu, që me zi e merje, se s'kishe para, ja jepi këti burri të hante. Ti këtë nuk e mendove. Jo, nuk e mendove. Sepse të lësh fëmijët e tu pa buk, dhe të ndimosh një burr të huaj, hajde ti në shpintime, dhe ha ushimin e fëmijëve, edhe kjo nuk ka logjike dashur. Une nuk e kam lanë fëmijën pa buk. Ai ka harë, ku kanë harë kalamidemi, ka harë edhe ai. Por mu kjo me vrau nga momenti që boni. Ti e ke bërë me zemër të pastër. I ka hapur derën dhe e ke ndihmuar. Por çfarë ndodhi më pas? Më pas filloi ka pak në fund. Boni që tash e boni. Kur themi nga pak, çfarë bëri që ta kuptojmë? Po nga pak ka pak, i herë merdhe i zonë, i herë merdhe i tjetër, në qeftas, filloj të morë zonët, ja qonë të shëqës vetë. Filloj të vithë? Po, me merdhe lekt, atë gujleja, Së shumë që e fshajzën, se fëmijë që mërë një, e kam djalin 12 vjetë, nuk me mërë asë i gjë. Por në momentin që ti e zbulove që a i po të vithë dhe parat... I thash hik, nuk hiku. Së njoftove policinë, nuk mund të rinda i në shpinë tënde me forcë. I thash hik me policinë, unë s'kisha për të bo vazhdimisht se... Policia vesh me nejtë dy me mu. Jo, e ke gabim dhe ashtu vera. Nëse ti mësove që a i burë, po të cilë probleme në familje, ti me zemër të pastër, bëre bamirësi, për hirë dhe të fesë që çdo musliman duhet të ketë zemër e pastër dhe të ndihmoj njerëzit, dhe ta besoj që e ke bërë me zemër të pastër, nuk e pasur asnjë lloj qëllimi, dhe ai të ka shfrytzuar, të ka vjedhur, ti duhet ta denoncoje në polici. Deta, më fal, unë kisha telefonin në xhep dhe e lisha telefonin sipër tavolinës, shkojsha në xhami të ufal, ai merrte imamin në xhami se lidhës dhe e shëndëm telefon. Me telefonin tim, dhe kur erdhi funi, imami xhamis se lidhës duhet ta përshëndes se të më gjurë në është atashi, a i kujtoj dhe se jam t'ja bëha unë, që jam bëha një gjithat për mërësi, edhe unë t'i bëha shakta. A i për nuk paska që një njëri serios, që t'i e fundu në shtëpi. Filloj e që të së mbonë të mu. Edhe, ma në fund, unë e denëncova edhe hiku. E denëncova në fund që i kështë e bëjë që tha. Sa ko u bëjë që a i ishtë larguar përfundimisht nga shpia juaj? Ai po ba, se ti 8 muaj, 10 muaj nuk e di, momentin që unë e kam diktu se ai po ba këtë gjest që thyu telefonin, e njëjt e djali, kër e thojte, po, ja kam bo fotat, ti kam kalu fotat. Atër e ndalemi këtu, për pos që ti e denoncove në polici, dhe policia e dëbuj nga shtëpia juaj, një person jo serios, po këj person shkonde në xhami fale, i përkiste festuaj. Jo, kjo ishte shtë fejon. Ishte një person? Po, e mora dhe është mëra, pasë si ishte feja ime. Po, 3 vite që ti jetove në një të shpi, nuk bizetove asë njerë me këtë person? Po, s'kisha pëse me e pyëtën, se qarë feja i e, sepse unë... Jo, të pyëtë se qarë feja i e, se njërëzit janë të lirë të zjedhin në fen e të besojnë ku të duan, por sa e rëndësishme është të hapim derën për një person që duhet ta njohim dhe ta fusim në shtëpi? Më tha mu, para se vjekë shpia, më tha mu, tha, mba përdaj, se dhe këta e kam bon. Me tha, me ba përdaj, tha, në më qok e gjamia, tha që të marrë edhe unë ushime si që mërdej. Edhe unë këta e bona, se me irdhë e keqë. Para se vitë e kemë. Edhe kur shkova me gënjy, imamin nuk e gënjyva, i thash, këj më fa, thash më duke të sa është katolik, thash e ka e mërin Konstantin, thash, po këj më thot mu thuj që e ka mërin mërin Agim, thash, unë s'mun e bëjkë gja. Thash, këj e ka e mërin Konstantin, Tha është ka ardhë për ushime këtej. Të ndash jepi ndash mas, dhe aji i dha plot çantën me ushime. Por që në momenti që e kuptove që aji po të gënjente, po të mashtronte, po të mësonte si të silje, pëse nuk e përzure që në fillim? Nuk më në përzeshë se së në që është në fëmit, mëse në ishin mësu fëmit, dhe të djalli kur hikë të një Itali, aji e kam qëtë dy herë në spital djallin. Se u lidhen shumë fëmijet me? U lidhen shumë fëmijet, edhe vetëm për i fëmijëve nuk e përzeja se qashin, binqin, dhenin. Erdë makina me morë, se mërë të taksia me morë, djalim ra për tokë. Fëmijet e donin? Po, e dojnë një shmase. Dytë mitur të cilet nuk e kuptonin, se qëfar përbën të kjo zotri me
imazhet e tyre. Dhe ti zbulove që ky zotri ju bënte foto fëmijëve dhe i nxirrte në rrjetet sociale dhe kërkonte ndihmë në emrin tënd dhe në emrin e fëmijëve, para të cilat i merrte vet. I merrte vet kur më tha mua, se më tha vet. Tha djali im tha ka për të blejt makinë. Djali im tha ka marrë shumë parë, shumë lek, i shpëtoishin llafet. Ka marrë shumë lek nga fëmijët e tuaj. I thonte vet. Baba i vet. Por a e denuncove në polici? Jo. Si zbulove ti që ky kishte bërë foto, të treguan fëmijët që ky person... Po i bënte mshëtim, i bënte fëmijët, i bënte foto, po thotë i dënë ndimi pa për shef. I bënte mshëtim fotat. Pra ti ishe pranishme kur ai i xhironte dhe i filmonte fëmijët e tu? Po. Po nuk e pyesi ti për çfarë i donte ai këto foto? E pyes çon po i dënë ndimi pa për shef, se është larg e mërzitet, sa mësuam me fëmijët e tuaj. Dhe merte malli për fëmijët e tu. Po, ai s'rrita si herë me fëmijët e mi, e djali, sepse ai rritë mi zbërisht. Dhe ka qenë vetë personi që të tha unë këto foto i kam shfrytzuar në rrjetet sociale dhe kam ngërkuar para për... Jati, po. Jati. Flasim për Konstantinin, personi po, që ti fute në shtëpi. Ka thyrë telefonin, që ka bërë fotat. Telefonin e vetë? Po, telefonin e vetë ka thyrë. Nga frika se ti mos e denoncojë në polici? Po. Po? Ka thyrë telefonin, ka dalë jashtë pa pasaportë. Ka grish pasaportën. Me tha mu, ba pasaportën, tha se do të marrë me vete ke goca ime. E bona, tre pasaporta për me... O pse ti do pranoj të ikje me atë në Itali? Thojte djali, hajde mam shke me gjagjin. O mirë, fëmijët mund të kenë shumë kërkesa, e dashur vera në jetë, por... Po, nuk hika, sepse goca vete tha, mos ba pasaportën, ba të tha se s'ke ku mi qu. E tha gota, sepse ti, dhe në të momenti që flet me mua, thuaj, unë e kam patur shok, mik, e kam respektuar dhe nuk kam patur asë një mardhënje. Asë një mardhënje s'kam patur me ta. Por të vazhdosh jetesën me një burë, tani, unë nuk besoj që asë një grua, ti jetoj me një shok. Të betohen për Allahun e madhë, nuk kam pas asë një gjë me ta. Nuk dua të betohesh në këtë studio, por duhet jesh pak e ndërgjeshme dhe ti për veprimet që bën, se ti e qase në shtëpi për ta ndihmuar, për një kohë të caktuar, zotria kishte fëmijët në Itali që fëmijët kishin detyrim të kujdeseshin për babain, dhe nuk ishte ti detyrim ta mbaje me bukë dhe ta mbaje në shtëpi, dhe kur ai të bëri ftesën, hajde me mua të jetojmë në Itali, ti vajte nxore pasaportën. Po kjo nuk ka logjik vera. Ti do jetoje me atë? Jo, unë nxjerra se më doshin. Nuk e nxjerra se çka më dha sa ai tha goca, mos jam nxjerr tha babë se që kena s'ka ku vje. Dhe pas ka bërë nder vajza. Po, mos. Ti nuk ka lejuar babain. Jo, të çonte ju në Itali, fundoi me dy fëmijë me një person që... Nuk kam shpetha, ku më tu, se vajza erdi kë shpja ime, me gjithë burë, me gjithë djallë. Erdi kë shpja ime. Dhe tha, unë nuk kam tha ku ta... Po, si të prezentoje, si të prezentoje da i tek fërë? Ashtë e shoqe e nusës. Dhe fletë e shoqe e... E shoqe e nusës. Kjo gjë nuk ju bënde për shtypje fëmive? Se di. Por ata të komunikuan diçka ty? Jo, asë një gjë. Asë një gjopër që u i thujte, i thujshin babzve që vërse rreth këllëmet. Dikë është akoma me e rëndë dhe denoncimi që bërë sot e dashur vera nga studio e emisionit pa i gjurëm që shoku, bashkëshorti i shoqes tënde të ngushtë, e fute në shtëpi, e mbajte tre vite me ushqime, strehove, a i në fund të shfrytëzoi fëmijët duke i fotografuar, duke i xhiruar dhe duke dalë në rrjetet sociale të ndryshme, duke vendosur një numër llogarie dhe duke kërkuar ndihmë në emër të kësaj nëne e cila fatkeqësisht humbi bashortin e saj invalid për shkak se shtëpia ju përfshi nga flakët dhe ky person ka bërë para në emër të fëmijëve të kësaj zonje dhe kjo është e rëndë. Nëse ky zotëri është duke na ndjekur, padyshim që unë dua të na ndjeki policia ditën e sotme për të marrë masa për këtë zotëri, gjithmonë nëse historia është e vërtetë, siç zonja Vera Huçi, kjo 53 vjeçare, po denoncon sot në studion e emisionit pa gjurmë. E dashur Vera, më shokove, por më duhet të bëj një ndërprerje në këto momente. Më duhet të kaloj në një klip të dashur miq, i cili është shumë i rëndësishëm për t'u prezantuar gjatë minutazhit të studios së emisionit pa gjurmë. Bëhet fjalë për një suplement ushqimor i cili është i destinuar vetëm për popullatën e rritur mashkullore, quhet Prostantol dhe ndihmon në funksionimin dhe problemet e prostatës. Njihuni me Prostatolin dhe rikthehemi. Mirë, jemi sërish bashk live të dashur miq dhe ditën e sotme një 53 vjeçare denoncoi një ngjarje të rëndë që i ka ndodhur në familje, është pikërisht zonja Vera Huçi. E dashur Vera, mua më vjen shumë keq për këtë që dëgjova ditën e sotme. E kuptoj që ti je një grua e sinqertë, një grua me zemër të bardhë, një grua që shkon
5 herë në ditë falesh në xhami dhe nëse ke gabuar e ke bër pa dieni, pa vedien tënde atë gabim që ka hapur derën dhe ke futur në shtëpi një person të papërgjeshëm që në fund të shfrytëzoi ty dhe fëmijët e tu të mitur. Unë dua që ditën e sotme ne e denoncuam live. Unë dua që ditën e sotme ti të përcjellësh një mesazh për këtë zotëri, se gjithë frika më e madhe është që fotot e fëmijëve mund të jenë akoma në përjetet të ndryshme sociale, ku përsipër mund të kenë një numër llogarie dhe njerëzit mund të vazhdojnë ende të ndihmojnë pikërisht këta fëmijë që nuk i marrin kurr lekët ata dhe nëna e tyre, se ti merrin ata do ishte shumë mirë, por i merr një zotëri që realisht po i shfrytëzon dhe quhet Konstantin. Çfarë do të thoshë Konstantini nga kjo studio? Unë do të them të më largohet, siç është largu nga banesa, të më largohet dhe me fota. Dhe të më largohet nga fëmijët e mi, se nuk pas ka qenë bamirës, nuk pas ka ditë bamirësin time, po pas ka qenë një njëri, nuk di si t'ja tham, nuk di se si t'ja përcjell. Nga kjo histori? Nga kjo histori du që të më largohet sa ma para, se mos shke mana për policira, se s'ka mundësi shke e cilëm në për... Dhe uroj dhe shpresoj që a i ta marri mesajji dhe të veproj në kohën e dur për të hequr ato foto, është të mersh me fotot e dy fëmijëve të mitur që shfrytëzohen nga një person i panjohur duke i marë para, por ndodh në Shqipëri. Nuk është historia e parë që dëgjojmë, shumë histori të tilla janë denoncuar dhe kemi dëgjuar pa fund. Nëse dikush do të bëj bamirësi të shkojë në vendin e dur, të bëj bamirësi në histori reale, histori transparente dhe jo në përjetë dhe faqe të ndryshme sociale ku janë njerëz të panjohur dhe zhvasin shumë shqiptar që kanë zemrën e madhe dhe duan të ndihmojnë. E dashur Vera, të falenderoj që të pata sot në studion e emisionit pa gjurmë. Uroj të bëhet më e mira për ty dhe fëmijët e tu. Mirë, dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme. Bashkë do të takojmë sërish nesër live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Faleminderit që më ndoqët deri në fund. Miropafshim.